Sot Edi Rama konfirmoi se ai është personi pas betonizimit parkut Tiranës, se ai është rikthyer programit betonizimit Tiranës, që e nisi dhe vazhdoi për 11 vite me radhë, se për këtë arsye ka emruar një kukull në kryet bashkisë Tiranës. Kemi të bëjmë me një tirani që shikon vetëm mbi kushtetutën dhe mbi ligjin. Kemi të bëjmë me një kryeministër i cili nuk kufizohet nga ligji dhe kushtetuta si që dikton Republika Parlamentare, po e shikon vetëm mbi ligjin dhe kushtetutën për të plotësuar intereset e ti, babzin që i ka errur syt përmes betonizimit parkut liqenit, përmes shkeljes kushtetutës sa e sa herë me radhë dhe mbrojtjes deputetve ti të korruptuar, përmes goditjes me kërbaç, burgosjes, së qytetarve. Faktet e dalë anë dritë janë tronditëse. Nuk bëhet fjalë vetëm për mira metra katror gjelbrim në të vetme në mushkrit kërë qytetit. Bëhet fjalë për rënjen e shtetit ligjor, garancisë vetme që qëndron, mes dajakut arbitrar, arrestimit arbitrar, torturës, dhunimit drejtave të njeriut, vrasjes shtetrore, dhe një shoqërie civilizuar, europiane dhe demokratike. Unë i bëj thirrje prokurorisë mos të hesht. Ka një muaj që janë bërë kallëzimet. Heshtja e komprometon rënd, heshtja tregon se nuk ka asnjë shpresë për shtetin ligjor dhe se është koha që qytetarët ta marrin të drejtën në duart e tyre.